Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në një tjetër Vlogmas këtu te kanali im. E kam nisur në ashensor sepse është ora 9:25. Ku do shkruam kaq herët? Në Sohar. Kërkoj Mauricio se ka dalë pak më shpejt për të marrë kafe. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Që si pa në një kafe me bejt. Kemi arritur. Pas kaq muaj që rikthehem këtu tek uafa, asgjë nuk ka ndryshuar. Këtu është vendi ku do bëj make-upin. Sot më tha që do fokusohet më shumë tek flokët. I pëlqejnë flokët në ngjyrë verdhë. Do të them blondet, se këtu në Oman nuk ka shumë blonde. Kështu që për pak do fillojmë. Jemi në procese sipër, nuk e di sa arrini do ta dalloni make-upin që është bërë, po në këtë moment e po bëjmë flokët. Jam po te uafa, te vajza që më ka bërë disa herë nuse këtu në Oman, nuk mund t'i thoja do t'jo, sigurisht. Nga faqet e mja mosu të rëmni, tani jeni mësuar faktikisht u bënë gjithë ato video që bëjmë kështu si nuse arabe, e me qëra fjalla kam vendosur edhe bijuteri, vërzyliku, kjo është unaza, kam vendosur edhe këtë varsën këtu, set, vetëm vëthët nuk kam bënë, sepse nuk e di kisha pak me siklet. Flokët po mi bënë shumë bukur. Për make-upin nuk kam komente, është si gjithmonë, por flokët janë shumë yllë dhe nuk e kisha përpara në një këtë modeli. 5 minutes later. Pak më përpara i kisha më bukur flokët, po tani shikojnë një rezultatin. Nusja. Tani do fillojmë procesin e fotografive. Now it is time to be hot, sa shuaje? Mbaruam më në fund, ky është fustani. Edhe këtu jam unë. Nuk dua të ma shikoni fytyrën, vetëm kaq do shikoni. Pjesën tjetër kur ta fshi. Edhe varësia nuses këtu. Ua, faqet e mia, okej. Nice. Bëhemi gati edhe ikim nga këtu. Kaq ishte. Dalim nga këtu. Edhe po na pret Mauricio të shikoni prap reagimin e tij. Hape. Kush je? Jam një majmun në Sohar. Ha, hape derën. Më la jasht njërës, shikoni nga që si pëlqej. Hape derën, në Mauricio se vdi që kam 4 orë, ati e brënda amiku truri. Okej. Të pëlqej apo jo? Bukur shumë. Yllë? Po që e thua? Po këto faqe të pëlqej? Po, më shumë atë gjitha. Ja ku jam, ja qëfar po shikon Mauricio, ja pse me të drejt më la jasht tani. Sepse unë vije përgatitur, se kam eksperiencë në këtë fush, marim këtë qumshtin që heq make-upin edhe fillojmë tani, pastrohemi, bëhemi sërisht njeri. Go, go, se më ka marrë shmuri, ashtë ora 2, s'kam ngrën asë një që më thash, kërta do kafe të të bëjt qaj e këshu, po... Ku do vëllë? I'm sorry, shkëm në Safir Mall. Dua të shikoj Soharin, më ka marrë malli të shikoj Soharin. Dua të shikoj vëndet ku shkonim. Po të shpia do shkojmë? Qa do bëjmë da shkojmë, balati nga post. Oke, u fshiva pak, u ktheva në më në normalitet edhe pse këto se si më duke në kështu me nxes, po nuk po i fshi dot me këto. Më duhet pa tjetër të laj fytyrën. Tani, o zot, sa do hymë në Sohar brënda, se uafa ndodhet pak largë, do më thënë në dalje të Soharit, edhe dua t'ju marrë me vete sërisht në të gjithë gjërat që kam bërë këtu, në të gjithë vëndet që kam kryer rutinën ti me ditore këtu një vit më përpara, do më të në janar e mbyllëm, kështu që këtë janar bëhet një vit, 11 muaj. Do t'a nisim në fillim me Carrefourin, ku bënim pazarin, ku blenim ushqimet, sepse edhe do t'a blenim diçka një nga ato pitet arabe me zatar, se më ka marrë shumë mali. Edhe paset do t'ju qëtet e shpia, kam frikë, kam frikë të shkoj. Ja, sta firë mall. Po hymë brënda. Më duke si kur nuk kam ikur kur nga kjo vënd, kështë më duket. Eva, jemi të sta firë mall. Ja ku është? Me djath edhe me zlatar. Tani, unë nuk duroj do të shkoj të paguaj, se kam përrofitur edhe një byrek të që është super i mirë. Byrek në Santa, edhe do të hap direkt.
Wow, kanë vendosur pemën. Sa e bukur edhe e madhe. Ja, tani ju që shkruani në komente që wow, pse festoni Krishtlindjet, a jeni muslimana, kshu ashtu. Ne ta kuptoni që dhe në vendet arabe, edhe pse janë vende arabe, vende islamike, pra respektojnë kulturat, respektojnë fete tjera, ja vendosin pemën e Krishtlindjeve. Sepse është atmosferë festive, njëri u gëzon, lumturohet edhe feston gjërat e bukura, pavarësisht çfarë feje është. Vegetables, cheese and the vegetables. Thank you. Do e provojmë që pashtu të marrim dhe një tjetër? Provoj e njerë, shefi. Dy byre kemi marrë, jo një. Dy ujë. Yeah. And coke. Thank you. E pa që përbëja video, e kishte kaluar dhe marri këse o prapë. Edhe një pije nga Starbucks, është aty për Mauricion. Thank you. Ja unë. Ky është nepsim që e ka nga të smuar. U përshëndetëm edhe me sa firmon, miru pa hafshim. Nuk i dihet kur do shjemi më. Ta një erdi momenti të shkojmë të shtëpia fundit që kemi patër këtu. Të shtëpia që kemi për Vlogmasit. O, oh, qikoni pak Evën. Po i dërgoj Evës foto edhe video edhe më thot do qaj edhe unë dhe më dërgoj fytyra që qanë. Êshtë në të njëjtën gjendje si qanë dhe unë. Nuk flasë, shiojni këtë pamje pa folur, nuk di qa të temë. Si ndihesh? Ashensori i një që është e pa shumë. Këta ashensore në kanë thyrë gjithë qunat shqiptarë që ishim të njerë një po. Qa ka të kemi që në treshi? Jo të dyshi, jo në treshi. Hajde. Dhe më dhe ka të tre. Wow, shpia. Nuk më intereson fare o shpia e bubur në Moskado. A ti është jenë këtu. Dhe ti bjetë dhe rësnja. Ti e kush tjetë dhe da shikuaj. Jo, të të më të bjetë dhe. Mos i bjetë dhe rësnja. A shpia i jenë. A shpia i jenë. Si e pasë shumë e flore këto? Këtë më duke të janë ata. O, ti takërë një? Ata. Takërë, takërë shikë. Ha? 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 How are you? You're good? Yeah. You're still here? Yeah, I'm still here. Bravo! Hi, how are you? Hi, guys. Dhe të ikim, kishin mbetur edhe një tre partizan të fundit. Kishin mbetur edhe familja për balë që në damë durata për Krishtlindjet edhe që në solën edhe ne durata për Krishtlindjet. Ta përshëndesim dhe Evën se e di që do të shikoj këtë video edhe dhe këtë mërmali. Dhe i bëdhe jo video. Wow, sa kujtime. Edhe shtëpia. E rikëthimi. Pas një viti. Këm do? Pasë më zi. Më mërzite? Pa. Do da marri prap në qira? Ja, në të. Do da një gjithë njësoj si që kemi qënë, jem shumë vetëm ne. Hai, fiekim se më kanë gjerë fjallet këtu. Fiekim. Ju kam marrë me vete tek shtëpia dhe të supermarketi. Do doja të shkoja edhe tek shtëpia parë që kemi patur edhe të city center. Po thjesht më duket sikur do ta humbas kohën edhe do ta mërzis më shumë veten time, sidomos tani që takova edhe komshinte mi përballë shtëpisë, familjen filipineze e cila na tha që është familja e fundit që ka ngelur nga projekti ku ka bërë punën Mauricio. Dhe kaq njerëz nuk e di çfarë t'ju them, dua t'i jap pak kohë vetes tani të qetësohem. Kisha shumë mall, po shumë mall. Dhe nuk është se më iku malli tani që erdha. Thjesht tani kam një lloj mërzie që kur vim këtu jemi vetëm unë dhe Mauricio, nuk i kemi pjesën tjetër të grupit dhe jam e sigurt që
edhe sikur ne të qëndrojmë këtu akoma, apo të vazhdoj jeta jonë këtu, nuk do t'jetë njësoj, nëse ne nuk do t'jemi si që kemi qënë, sepse gjitha kujtimet i kemi ndërtuar në grup edhe jo vetëm ne të dy, sepse Mauricio ka qënë gjithë kohës në punë. Gjithse si tani do përshëndetimi me Saharin edhe jemi rrugës për t'ikur. Kjo është dalja e Saharit, ja edhe xhamia, që tashmë janë hapur, që pas periudës mbylljes nga Covid, edhe nisemi për në shtëpi.